Dhe mbase ka dalë në kohën e Haxhi Xhamilit, po nuk e di këtë pjesë. Qa kolegët janë shumë të evër të njohër me historinë dhe me letërsinë dhe me ngjarjet se sa unë. Për herë të partë, paktë në koshiencën time, kemi një grup politik që gdelë kundër ardhes së kaq shumë liderave që edhe tek e tek po të vinin, do të shërbenin si një moment pozitiv për Shqipërinë. Pas Haxhi Xhamilit ka edhe një frazeologji tjetër politike që ka nga kampi juaj, zotëri, që nuk e japim firin, nuk e japim firin për Brukselin. Jo, më kjo e kriju aty atë, ka lidhje fare edhe ajo që dha aty. Jo, ka shumë 2009 për këshillën, sepse nuk erdhi njëri në Shqipëri. Tani mos më bëni të kthehemi në kohë kur dole kronika juaj, edhe kemi jetuar së bashku dhe atë kohë, nuk përsëritet fare historia, se në atë kohë atë zotrinë që sot drejton opozitën, asë nuk e pranonin asë një nga zyrat e Bashkimit Evropian, asë një nga titularët, nërsa sot të vinë të gjithë këtu, dhe një po të vinte, presidenti Francës, kancelari Gjermani, kryeministra italiane, drejtuese e Bashkimit Evropian, liberalizimin e vizave, të dilnim edhe t'i pranonim gjithë bashkë.